Yine şey yiyelim. Sonda efestem dikeyini ve evi bir alıp. İnşallah. İçine ne gel. Kapat etmek yet. İdöşelim şimdi cihaz miyat. Gavune gavpinde. Gavfamina cepırca sikodraniyo. İna mundu meyavone kultur tarih. İnşallah. Ve inşallah da zotu için getire ikon. Me vlasni inşallah mir. Dashuri, lutori, harmoni. Respekton babën e nënën. Respekton prindit, respekton madhjetrin. Dhe me një fat mirë. Inshallah i ka me më kryve. Inshallah bie një fat i mirë. Gjithë jetojmë ta qojmë një jetë lumtur. Se është gati ma dhe pak, ma e 2-3 jetë. Ma, pe i takon. Mi a zëni nuse, kada kada. Ne ka ptogë ndohuri. Gjelbrim, sari jo të boft mirë, për të sejtë një qaj. Gjelbrim, gjelbrim. Qërë qërë, ga që asime nëse bon. Asime këna me okrumë, s'kini djetë. Gjelbrim, në përshëndet. Gjelbrim, këna me okrumë kongën e ljumës. Në rrën e këna pas, zëllë. Përshëndet i për ty. Ta shë janë 30 vetë, a janë lidhë. Përshëndet i gjithë dhe falemderit që nga keni shkrujtën komente të elekzim këtë rrën e në kërën shpëndoja një, no? Ta shëtë unë një akam. Edhe nga kanë shkrujtë shumë komente, i falemderit për gjithë, për zëmërsi gjithëve, do t'jam mirë një astër jetën që nga keni shkrujtë një djani të temë. Ne gëzim, matë masë kemi se këto, që jemi të kinoqën matë djani edhe me gjithë të djemë të minë që diri tash në regullin. Po në kanë respektuë edhe kanë bajtë. Arsim Pireci, ju përshëndet. Kaloni mirë. Faleminderit Arsim. Arsim Pireci. Ziber Luciani. Arsim. Mirëmbrëma, përshëndetje. Faleminderit Arsim edhe ti kalosh mirë. E përshëndetje për gjithë. Tash. Përshëndetje i shala dhe unë e përshëndetje i këtë Vivianin. Qala në 120 i bon me men kryve. Bola. Kemi orë nga festuve ditë lindjen me sharkia ndore. Remzi Krasniqi, përshëndetje, lap, grapi, përshëndetje nga Zlavuz një urime, urime, nga Gjermania, urime, Astriti, Qerkin Ponik, Mirmrama, Diaspora, Samet Krasniqi, Mustafa Poniku, të gjithë. Përshëndetje Nipat, përshëndetje nga Dritonja, në ka Zvicra, për në përshëndesin. Dritonja, përshëndesin Dritonja, Bledje, Dritonja në qaj po pitë, Dritonja. Rënesin e përshëndesin, Liridonja në gjithë të kushajtë, Nena. Milaim Luta, përshëndetje. Ta është edhe pak ja nisim kongëve. Në faktu, në është i përshëndesin mishë, se kemi shumë njerë që në kanë shkrujtë. Ylli Leka, përshëndetje. Po naftohene. Jena pak lësë, se kena kruqë që li ja, profesor në kamerë. Kongën e Regjme Metit e Lyp, njani. Kongën e Regjme Metit, dojë. Balon Gurazio. Edhe kongën e Lungës. Kongën 3.000 vjetë për Lyp. Vëllat, më ka shumë. Remzi Krasniqi. Remzi nuk shkrujët titullës dhe nështë në mëjë me ranë fjes e kongën. Ta është për momentin jena 70 vjetë live. Nëse kini mundësi vetëm shpërëndane, me bo ma shumë, me kallat më sterën edhe... Vivjani sot dhe mi mbledhen... Edhe sot mi mbledhen janë 4-500 veta. Urime diklin një daj... Në dhe ishalë bësh 120 tjera. Po dojnë na me pa djallin përshkynë. Vivjani na, ato mi janë ko, ese po. Ese ka qëmë pa, hajde ko, hajde. Ja, daj. Hajde ko, hajde. Ski ha barë du të vorat. Ja, ja. Do me hinë... Ndërgura dajdo një. A të babo. Ajde, vëtë, përshëndetje. Êshtë përshëndetje, kërëtë. Êshtë kërëtë. Përshëndetje kërëtë. O, vi vërë, asë përdem në pa. Asë i vjen marë, i vjen. Asë i vjen marë, të të me dalë. Ja, të është burë o bënë, të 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 me djetë, mu. Ajde, marë shë mështë. Ej, vini kua, ej, vesë të bërë, vesë të bërë, vesë të bërë. Pra jena kongën e Zagrebit, Milaim Luta, Milaim Popo, kongën e Zagrebit, ta shikim rënë kongën e Asimës, edhe kongën e Lumës, mas pari, edhe Regjme Meti, shto trijat, ta në zënë rëj gati pak. Po, ta shë për momentin jena 90 vete live, vetëm shpërëndone, edhe janisim e njerë të gjithë kongës. Edhe 100 vjetë të shkrujnë. Faleminderit shumë. Ato 3.000 vjetë që ka një bërëmëzia 3-4 vjetë. Partje që këna kënu.
sot e kom pas, rast e kom lecu mesajin, Remzi, për shëndeset e të kujen në gërbet, po, nështë ti të dhe me i rënë fise, ka kongë që s'kena plumot edhe. Për shëndetje të gjithë dhe për shëndetje një që në banë, shumë faleminderit jenë të shpërnda. A dhe shumë brave, kongën e parë, për shumë brave. Zdo kush që është të shpërnda e faleminderit. Kongën e parë kene me kushtu e pra të përshëndetje vlaur e te nga kukësi, i cilin a përsi është do vazhdimisht në është në Londër, pra është kë kusht tjetër, Gjendrim. Gjendrim. Shafon, kash. Në kukësi dhe gjithë jungën e përshëndesë. Hajde mirë se erdhët. Nese keni mundësi vetëm shpërndane. Në se e në përshëndesë të parë. Në se e përra një. Tri papi. Dhe gjemë. Në përshëndesë të kaminë. O, gjëna serë, se kumë ledzu komendin se pos ka ikë. Shkruj edhe njerë nëse ka mundësi, se jo përshkej nalë. Faleminderit shumë për urimet. Po, bonë, shpërndone, ka të keni mundësi shpërndone. Të bonë një 3-400 edhe të kallin pak atmosferën. Hajde! E përshëndesim pasën musë nga Mondoja. Sare poç mesajin. Epi një tjem
shumë. Kujtim, stafa, ju lumë goja, përshëndetje. Shumë kushon është të shpërndar, shumë respekt. Mirë se erdhe t'je në live. E që kjo luma me dhem ka paru e pas 12.000 vesh let me kanështu. 12.000 vesh let me kanështu. Shumë respekt për të gjithë. Kushka qef me knu nëj kong, ne ta shkrym të në zaporosit kongën. O t'jem të lume si se kanë më derte, kanë i lume o me bon për jetë, i kanë i lume bon për jetë. O, kalle, kalle, ty... Shumë përshëndetje, bëjnë 200 vetë a live, jena kretjen dhe shpënda. Ju përshëndesin të gjithë. Falemendeje, gjipo në respektojnë. Unë përshëndetje edhe i mi Tereziun. Në shtatë në përshëndetje. Pi Shqipnis, e ku pas përshëndetje se da i qëtë një në ngonë. Po, shumë përshëndetje të gjithë dhe kena edhe kong tjera, vetëm shkruni. Sa kena mundësi, do t'i kënojna. Besim drejtës, pas njaj besim drejtës dhe t'i kënojna, sa i e sinonir, edhe tjerat. Tonë të vetëm shpërndorni, se kena mu, kena me kënu sa ma shumë. Mikin Daud, Gjyshin, përshëndesim. Gjithashtu të gjithë i përshëndesim me zemër. O, beqina nga një burë zëtë një, shkonë të i ty, o, në përra qarë shqie. Shumë faleminderit të gjithë dhe respekt për të gjithë dhe shpërndohë nësa keni mundësi. Kuksi. Respekt. O, shko përdoj në të duka i qije, më se njësh, o, më rezot një. Driton, shkruj kongët, shka du të mjëtë. Më se njësh, o, më rezot një, lite ku që ka qitë në qarëshi. Miki Daud për të përshëndet. Parende e të gjithë. O, edhi të buqe aj ka qi qarëshije, ka lëshën, po mos ka qëzije. Agron Ferati, faleminderit shumë, respekt. Jelbe qiraga, shkon s'fajtije, se për
edhe pa kongën e Gmetës. Përshëndetje nga Franca, përshëndetje nga Italia. Selman Kadrin do të knajna. O, mi të mja pasjan për tyje, po vekan një atë të zije. O, shumë respekt, faleminderit. Bonë tak, nëj shok, nëj shpëndone me nëj shok. Shumë faleminderit. Konga e Ziadinit Seles është në YouTube, po ashtu edhe do ta kënojna. Po sumi mjel bezo jandini, sumi mjel malzor anjurdi, e tu i ro bara tu i ro shije. Po bone tak nëj shok. Shumë respekt që ka kini dëshirë me dërgu këtë live. O, për një brëzo janë gjurëti, mire di po është halëti. O, mire di po është halëti, lëpë celine në permisi. Ti vol që muzika jo. E falmi si bash njërë të bolit, po si jam gjoj për bardak sonit. Edhe pak 500 e kërë në më kalu sonde. Jo si jam gjoj për bardak sonit, po i krasni që spika djoni. O që si që o i krasni që spika djoni, ti që struton me spazoni. Mirëser, për kaj tjeni të shkrujt, a keni mundësi me shkrujt e silit vend jeni të nëndëgju. Me spasori truti djeli, dugaj qito bajshin seri. Kishka ma gjetën pasar këtë me kollëm sonte të gjithë. Gati për 300 janë të shku live, shumë janë të shkruajt mesazhe, shumë. Shumë urime, shumë. Alo, më shumë. Ashtu, ska i faleminderim të gjithë, shumë janë të shkruajt, janë të shpërndar shumica, edhe kena me koll sot atmosferën me bë zjarr. Pra, hajde shkojmë me tash ti. Vetëm i kemi një ato kongë ashtu shka për programit miknu edhe tjerat. Kena miknu edhe Selman Kadrin, të gjitha kongët Besim Nrecës, kongët më të mira që... Pak, të pak janë në betë. Një kongë për mërgjimtarët, e shkryen. Kongër veti. Kongër veti, po pa tjetë. Përshëndetje të gjithë dhe... Urime, lirime, ajgeraj.
Urim e Vivianit shëndet, gëzim, zemra të knoft, të i gëzimit, nese ka mundësi me knu kongë, zoti shpis të rindera. Mani së të taknen, po po, pa djetër ato. Përshëndetje të gjithë dhe përshëndetje nga Amerika, Bleri Moxha, nga Amerika. Ere, përshëndetje dhe ty, ndërëm në atje në Amerikë, ka në një sama bukur atje, në Amerikë, në Amerikë, e largët. Në Australije, në Austrijë, në Gjermanije, në Danimarke, gjithë shqiptarë, ku të qenë? Në Francë, ku gjithë shqiptarë, ku të qenë? Në Francë, ku gjithë shqiptarë, ku të qenë? Në Francë, ku gjithë shqiptarë, Mirëse, 350 të shkonë, 350. Hajde urime, urime të gjithë mirëse erës, shumë shkën nga në Gjermania. Ka janë të katona, kushtën dhe të duhe, me shlidhje në pone, me janë të kujtuhe, ka shekën. Shumë respekt të gjithë dhe shumë faleminderit kushon të shpërndohet, vetëm shkune nga jeni të nëndegju se në vjen shumë mirë. Edhe shahirët e ri. Ajde, Lërjan, kolle, kolle. Edhe mirë se erdhët, shumica ju përshëndesin dhe gjithë dhe 400 le janë live. Pese se sonë dhe do t'a kallim kejt. E Kosovë në ime. O Kosovë. Ok, ok. Nisë, nisë, hajtë. Qa, ti. A, dhe buku, da. Nisë. Da, ti, e ti. Hajtë, bashkë, nisë, kno. Oj, Kosovën e naime. Kosovën e naime. Kosovën e jam i merguar. Kosovën.
Bravo. Bravo. Mirëserdhët 450 jenë në live. 450, vetëm më valim 500 u po, 500. Sonë dhe besoj një mishin dhe të kalëm. Shë dhe këngën e Zagrebit. Ty nga zemën të vronë ma shpines, e simbolit demokracijes. Mesajrë dhe të faleminderit dhe dhe fakt tjera konga që i keni kërku dhe t'i knojna. Qysh janë uno veshën kombit, ja vrani pine mitë sokolit. Pervish njënso s'ja vre t'joli, Kongën Selman Kadri. O një trafiti para trukte, krate shipes najke kute. O shumë falemderit, shumë dhe shtek. Shkruni, prekaj tjeni, të në ndëgju, shumë falemderit. Sa tje shkodra, durë si mlora, gjiro kostra e tropoja.
është kongën e gërbetit, këna me kënu, për të gjithë gërbeqarë. O azem Shqipja, e marësie, për ty ljoti në kohije. Selman Kadrin e lypën shumë Kadrin, edhe pas ne shkeme tjera të konga të mira edhe tjera të shumë 400 veta 4-500 rini tash Selman Kadrin që ajten gjërku shumica paleminderit ku shko mundësi me shpërndo alo me kallë ma shumë atmosfera shumë respekt të gjithve paleminderit përshëndetje Mirë se erdhët të gjithë dhe të rritë Shumë respekt për ata që ka jenë të shpërndo Sonë të pasë këmë e kallë të gjithë Kena me shku me kongën e Fred Prizrenin në Mëri Shkodër dhe Zagrebit Otra po me rad, o perdon to mod.
që kërkojnë shumë thret prizërin i mori shkoder. Po, me, që po, edhe ashtu edhe kongën e Zagrepit, po njëni ka shkryt se Sait e temi. Ma traumit, ma. Kongën e mëj Kosovë, mëj mriz, me zona. Me zona, ani prashke me Kosovë me zona. Ajt prashke me këtë kongë. Masa një këtë gërbetit, masa një shkryt me kongën e... A di shka, ma mirë njët gërbetit se shumë gërbeqak. Ajt prashke. Pas një shkryt me këtë tjetërën. Edhe shëtë shumë gërbeqa kena edhe... Shëtë të mjatë në Zvicër e qimë gërbeqit që e në përkot Mustafa Meran, këtë qëka... Mustafa Ismail Darsime, Shendere Ismail në Kris. Të gjithë, kjo kongë është për të gjithë ju qëka jeni në gërbet. Po, ashtu edhe na jena në gërbet. Ta është për momentin jena në Itali. Shumë respekt për të gjithë. Të gjithë gërbeqarë që ka jenë të shpëndohë, shumë faliminderi. Vjetor, kena me shku në Zvicër me kënu jena. Ka e 20 vjetor, kena disa data në Zvicër. Kallë mirë se erdhët. Si haroba në narime, jo te amaretet. Ani shumë po mujoj nani, une na gurbet. Kama njerëti i kajnat, zemër po me djek. Ani shumë po mujoj nani, une na gurbet. Të gërbetit, të kajt jeni, ku jetoni, ta është për momentin, ku jeni në gërbet, shkruni në komend. Pa manjet me ke pasan, te te e nga dhe, për pa një gërbet i gjithë, po ku ke le. Shumë po dhujoj nërë, unë e ka gërbet.
falenderoj gjithëve. Po, jo nuk gojë. Shumë komente, mos e keni për jetnim se shumë kanë. Ja nis me këto këtë sto këngë deri për mot, deri për mot në nalë. Çfarë këngë? Shëm kongëndaros. Po, këngën e Selman aty. Të shëbëtanë. Tret prezereni mori shkolla. Tret prezereni mori shkolla. Ai, mos e sigurat. Po, këngën e Zagrebit mos, ne. Zgjedh ti, shumë ti çe. Besim drejt, mami. Besim drejt. Këngën e Jasime Zagrebit. Shpëndone, nëse keni dëshirë, ta shkena dhe konga tjera në rëndë. Dëshirë edhe pak. Vetëm i lexojmë një koment këtu, shumë
komente ka të mira, shumë përshëndetje, shumë kënga jenë të shkrujt. Po, po dina më ka farë këngë me këtu. Shumë ketë kënga të kanë shkrujt, s'ka kënga s'ka këtë s'kanë shkrujt. Ketë kënga s'ka in gjë i kanë shkrujt, të gjitha. Ani drag. Po përzijet për zireni, mundësisht, zot i shpis. Zot i shpis, të rritnera. Hello, by America. Ju lumt, Elbasan Marina, Atnan Mejdi. Në përshëndet, Alban Marina. Alban përshëndet, e kongën e... Ej, ej, kongën e Rust Kabashit. Por, thurjet nomi që kongën e atina... Zagrebit. YouTube e kina të... Nese nuk e kini ndëgjua lo kongën e Selës, Ziadin Selës në YouTube është, ku e kena knu, e kena inqizu, edhe e kini në YouTube. Gzim Kodralio Muzik, official aty, edhe e kini, okej? Të dy. Edhe nese alo nuk kini shkru në kanal në YouTube, se tjetër erë kena me i live aty. Shumë respekt, shumë faleminderit. Daud Zurbeari, numër 1 është Baca Daud. O, përshëndetje të Daud. Faleminderit shumë me një kongë, qëfar do baba njo. Përshëndetje, Shefki Fazlio, nëse bon kongën e Flamurit, Rostem Kabashi, Zagrebit e Lypin, 400 veta jenë, shumica jenë dëshpëndohë, shumë faleminderit, edhe... A, me po me mrej një mik të t'kallet dhe t'mosfera kejt. Kongën e Zagrebit kena mjaknu, vetëm ju shpëndone. Tash, ose tash, ose mas kësaj kongë, kongën e Zagrebit kena mjaknu. A, mannaqë. Sa met më stirë se live jena, se jetaj në ndërprej lidhjen. Do për lidhë, sa vetja? Jo. Po në thirë në telefon, kështu po në ndërprejnë lidhjen. Samet... A, po thirë. Po di që që shmi a ek. Po, sami një farë Samet. Një farë Samet 500 jenë a live, është e thirë. Po Samet, që në telefon tjera, kështu? Samet, a më vjetë dhe unë klip audio, bjema? Samet Grazin, ku që e mësë ashtu? Ku që? A, që e mësë të thirë? Po. Pane mderi shumë 500 jenë në live shtash. Ajë që ka? Si dhe në tonë? Ajë që në të vijë. Ajë të është i edhe pak kongën e Zagrebit. Të gjithë shka e keni kërku. Pane mderi të kushon të shpënda. Shumë pane mderi. Ajë që në mojë mriz me në zona. 500 jetu i të presu tonë. 500 jetë para kollopin. 500 jetë në gjire të u. Qielin e nëzim, përshin një blok e dhe tim. Lutë me turka, lutë me shkon, gjagin bajlosa të ljurnja. Edhe kreshtet e Kosovës kena me knu këtë kanë. Oh,
Ka të dhinë në Gjemshit Krasniqi. Gjemshit Krasniqi. Gjema ka të dhinë. Gjemshit Krasniqi të dhinë. Gjemshit Krasniqi. Kosovës kena me këtu. E të shqiptar, o mërë të prisveni, qojnë punën, hatën tokë sa grebi, tonë sa grep, hatën kur po shkojnë, mërë familja me ta. Besim Miranda Lishori. Shumë falenderit, respekt. Zullëdeari, rrët e zezë, ta është kom jethon. E kur ka shkua me vullë men, atë e shkreti të nëjronë men, se biljetë e kuke ka da du, apo shkon, o bez në brengu. Fuck.
Është shumë shumë mirë na shumë live dhe shumë edhe atë prezant për çfarë po se at Zulbeari ka shkruajt rreth te Zeza kur do ta takmohen. Rreth te Zeza. Na ran Kosova. Ah, se di se la. Se at Zulbeari, ajt në koment te piqe çaj, unë e pi lexoj në koment çka kanë çif me thon këta. Edhe një pjesë këngën e Amerikës e Lybin. Berati Wills News pe anglisht përshkryon Saddami e ka shkryt Allah të kovë dhe si gzim ka shkryt aji këtu shka të thash parësit edhe Gjemshitin shëndet shumë mirë të kërin me pro edhe të regjës Rusta ka bashin knona se adi një pjesë Sajn njëher Në e pije Sajn njëher Shumë faleminderi respekt Përshëndetje gzim Lush Përshëndetje gzim Gojat lumë gjithmon Knofshi Ikmetën Aban Klodi Gjelbrimi pytje Ajdin këtë kong Sëllën kong gjelbrim E ke shkryt, a? Gjovalin Shani Gjovalin Shani I s'far kong, vash? Gjovalin Shani Po Kongën e Ikmetës E kena lyp shumë Tash me glem E kanë shkryt Rasim Gjaferi Përshme ta glem një pak Me prezeni më rishkot Muarrem Qunaj Afrim Tafaj Kreshtat e Kosovës E shumë e kanë lyp Kreshtat e Kosovës Në ato më në mërë Një kongë për legendar Ademja Sharin e kanë lyp Po po Edhe për atë mesharin, që ta është përshemi në... Isu Faka... Për atë mesharin, bakaj... Aki Ajupi, përshëndesim Afrimin... Agvidim Berisha... Edhe gjithë familjën e ti urime... Pije qajë njerë... Edhe... Valonia Shari... Këndoj e kongën në rast të Begut... Kush po kongë? Kush po qanë... Qanë si Zeza për Jashartë... E ka shkrujt... E ka shkrujt ashtu... Për Jashartë e ka shkrujt... Maturandë e Malishevës Berat Ito Ova shka kena mundësipi A lecëzëm kongën e Zagrepit E kena knu Faleminderit Gjelbrim shumë Respekt shumë faleminderit E shiku në parëzit se 300 veta e kanë shpërndo këtë live Afer 100.000 kam rrej shikime Shumë faleminderit, respekt për të gjithë Të gjithë e meritoni ka një kongë, po Do të dhe pak me kuptu, se dherin më njësë do të me kënu Po vjen era, oj rete zeza Ka shkujtë Mrikës dhe për Seadin Tret Prizrenin Mori Shkodër Këngën e Asanagës e Lybin Tash Falenderit shumë Eki Gashi i lumë që kërun Ardi Gras Me redur
Haçanikve Kamenica, vjen Qiljonje, vjen Prishtina, Perizoje, Lejtina. Kërku shumë kongën vin pampurat. Vin a thash mirë. Vin vaporat. Vin vaporat, jo pampurat. E kanë shkruajt keq pra. Edhe na përshëndet nga Zvicra një far Mustaf Pireci. Mustaf Pireci, faleminderit. Edhe na përshëndesim Mustaf Pirecin. Erëm dëgjuar të kanshëm. Gjithashtu na shkruan shumë rime për detlinjen e djalit. Edhe shkruajnë janë të prit këngën e Xhemshitit. Xhemshitit? Po. Po mëna me këngën e Xhemshitit, nëse problem na Xhemshitit. Janë të prit ata të gjithë. Edhe dëshmor të kohën. Sëmroni më devol për këngën e Branverës, u bëj gjoha. Kush ishte? Selvon. Selvon. Selvon doli. Branverën, Branverën. Që ajo është e mirë. Kuaj, që ata për lypë, kuaj dirë? Dirigjente të zvanë mja prishte. Silvoni nga ka mund gutit e neshtove. Nuk nga ka orë, kuaj. E nga ka live në shumën të gjamia së orë. Edhe këmë që të rjarë ftesë. U kuaj e mnogë gjenë në zënonë. Bashi, prezireni, si pas mundësive për gurbet. A qërë po këllën e Gjemshit Krasnicit? Gjemshit Krasnicit pas nëjë.
përshëndetim ata që janë të rizrenit, masis vrenit, ta shpërndojnë këtë kongë, këtë live, edhe nga prizren janë njëna. Thank you.
shumë faleminderaj në ta të familjes Gjemshiti dhe ne faleminderajmë shumë. Përshëndetje, pra, përshëndetje në Burgu. Të gjithë. Shumë të zotë e lirojnë ka Burgu. Shkryjnë komente, shumë merë që të kongën e ka shkryjt. Cëllën? Rete Zeza, ju lutëm, Rete Zeza. Rete Zeza. Po, që tanë shumë e kanë lutë, shumë e kanë kërku. Edhe për Ardëmja Sharin e dhe një kongë të mirë. Pra dhe mja shokë. Këta dhe zho ka e mëgërë. A, që shëpa të e ka e tonë? Se në koni, e mëgërë dhe jo këmë e mëgërë. Së në komë, së në komë. Shada pramberë. Pramberë. Vjen pramberë. Tu që vjen pramberë? Po, që jam, që jam. Ajtë, ajtë. Ajtë, pra këtë gëbërgjitë dhe Selmoni për shëllit. U ka e dhe nëgërë. Këtër e Selmoni me marrë atje se unë e kumaj të me qërinë që atë me lodër. E fra kjo, vetëm për Selvan, kryezi jën. Vetëm për Selvan i këtë kërë. Shati Malësia Vrinit. Latif, ajo kanë dhe është dhe ty. Përshëndes.
shkollë, lavdi, lavdi, legjendari ton Adem Jashari, lavdi qoftë. Tur Ismet Krasniqi, na keni qmall me këto kong ju lumë. Ismet Avni Shala, Avni Shala shkrun për erojt. Ako ne kong për Aradina e po. Kongën po përzit për zërejni. Në lukë këtë kongën, e më në fund i shola jenë Allah të kyqër. Kjo është konga që ka në lukë shumë erë. Vetëm një kong, një kong e lyp shumë merë ka shkrujt, mu arrem qunaj, ma 50 erë për dhëtë e kumë shkrujt, mundësisht po përzirët për zrenë. Po më arrem të kena plan me kënë, më arrem u... Une... Duhet me në kuptu edhe ku të dvinë nimi komente, kështu një mbas një... Traka mështjelet pak. Ka që përpara që nëshme në përgota që... Valla, faleminderit shumë, ju lumë goja se e keni kallë. Arben Gjovana. Dhe sonde ka ditë njën dhe njërë një qimë. Dhe sonde me kështu se pak prejtësime të kena. A mund me knu asa në agën njerë për përzit për zërejnë. Ta knem se vetëm bje thamë po. Nina... Pas naj asanogën me une vetëm ja propozoj nëse ky ka mundësi me kënu e kënën, a u tonë. Ta përzi e ta përzi.
them kjo kong vetëm për ty, ha? Shumë faleminderit, na fal më herët se shumë koment, a e beson. Njaj qërë të zëmnit në vetë, pasha që raka qaj mu, faleminderit. Jo, për kaj tjeni të ndëgjohë. Për gërbet kina me shkua. Shumë faleminderit Arnelin Dauti. Jo, apo ka probleme rjet. Ka kena mundësi, kena me kënu këndër bërë. Kemi kallë sa ndër e jo. Të përdoket. Vëllë ti kam brevë të gjë, kanë për nishë.
mërzit të gjithë ju shokë që jeni të kyqër me neve, që jeni mërzita joa. Faleminderit se na kënaqe deri në mëngjes. Nesër edhe në punë s'kena me shku. Jani për shkru. Kameri me fjallë ka dalët. Që sjeri komentën e e ka tjetë ratë blokojmë. Tash po më rritëm 500 veta kështu sen, po tash ti nja 200 njëra kështu. Unë në kushojnë pak se nuk anë ljohë. Unë në jërë përshkruja e një mërzita jo, është bëva ki mërzita të kushojnë. Ata që kam me shko në punë, shkaj në punë, unë jo vëllas shkaj në punë. Njën... Që ta shodë një tonë, që ta prit pak se të të nëmë tash. Njën e shkruj ti... Qa të nëmë që e të si gjën lypi, ja. Dritonja. Njën e shkruj ti... Me ju kena me ne deri në mëngjes edhe në punë s'kena me shku. Ta, falemdhe. Po... Do rritin në mëngjes me la. Jo, jo, njën e ka shkrit edhe në punë s'kena me shku. Ja, puna më që upni, ja. Edhe se rritu në barët. Vi me rritu në barët. Na kena me prit, prit, pak, prit. Merë frym pak. Ju me s'pëm le frym e ma. Pushoni ju boft mirë, të gjithë kanë shkrit kështu. 300 veta kanë shpërndo. Ja, që ta në mundi nga njështë, e përta baterinë shojë të mërë ato. Kena mëri 100.000 shikime. Në përshëndes pra dritoni në shumë. Në lajve në nalë. Në tjonin të jam? Ja, overa. I kështë të gjithë? Gjirove? Telefon, në që të telefon e ra. E po lejë, në kujtu, në shpiti. Dhe e dyha. Shala së nalë. Ata shkaj bra. Jo, la suga nërë. Sënar, hëtë shqyrëzat, hëtë. Ta është atë në zëdërbën e i pushtim shku. Ta është ti 10-15 minuta. Një më lejtë gati. Edhe që kënga, edhe të me përfundojmë. Ajt, edhe me që të këngën, edhe... Këna me shku të rënë punë, nëherë. Së vënë këngë, shtë është? Marri letën nga Kosova, drejtorin vë shëndesim. Edhe njën për gërbet të lypin shumë, edhe gërbetit fundit, pas naj, edhe që të dyjet edhe besoj 5% të shqiptarve e kanë pa këtë live. E shkrujnë. Dhe mu më të shkrujnë akon të në një gati. Edhe njën kena me kënu për gërbet. Gjithashtu një përshëndet. Një mërje dhoti. Dhe, për të një me dikongë në bashkëm. E, së dhoti. Kongë në e gërbetit, dhe ta. E, ma një dhe, më së më shëndetit, dhe i toni e mbletja. Nuk është kjo është. Kongë në e bashkëm. Mosele dhe. A, po mirë. Për në radina e vërë, e kongë për në radina. Ka shumë në prapë. Vajnë.
thot dy kongat është sa mjë përshëndet. Shumë faleminderit të gjithëve, ku se ka shpëndra. Kena mërzit sante. Dhe sa ke sa kena pas mundzi, kena kënu. Gërbet me kujtu vendlindjen, se të gjithë jena ngërbet këtu për një fitim. Gjelbim kalle. Hajde shkojna në Kostivare, hajde shkojna në Kostivare, se atje kem lëmat mabe, se atje kem lëmat mabe. O dhe ta shkruja dhe njerë kongën se e arrova, se une ja tregova parëgjë. Hajde shkojna në Prishtine, atje kena gjithë shoshmine, atje kena gjithë shoshmine. Vetëm një send më sarroni aty tash sa ta krym një tube e shkru në të kanal dhe Gzim Kodrali. Po shkru e të kanal se me një qëto me kena me shkullu në doko qëta. Keme hi atje drejt për zrejt jo këtu në Facebook. Një tube. Po një tube, pre atje të shovim se sa do të lidhe njës. Në ku? Në YouTube, drejt për zrejt jo. Gzim Kodraliu muzik del aty edhe po shkruaj aty. Vetëm shkruan aty, sigur Dauti shkruan shpesh herë aty, shumë komente se. Dauti është i lehtë. Shumë faleminderit, respekt, natën e mirë të gjithëve. Ashtu na dëgjon këngë treja më shumë se diçka treja Hasimën. Mentor Shala, faleminderit, shumë respekt. Të përshëndesim. Shumë këngë. Valbona na përshëndet mentorin aty në Venecia, shkem. Valbona, faleminderit, daj edhe juve përshëndesim na. Inshallah, do zoti jeni mirë, tonë që vati të fola
gjithve. Natën e mirë, natën e mirë. Natën e mirë, të falat gjithve. Nese nuk janë, nuk... Për Allah të kena munu pa. Ska gjanë, ska gjanë. Në është asu ka mërzit kërkush, ha? Jo. Beshojnë në të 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 të